Miq të pasqyrës shqiptare dhe dashamirës të artit shqiptar, ju njoftojmë se më 22 shtator vijnë në Toronto tre emra të mëdhenj të këngës dhe muzikës shqiptare, dhe njëkohësisht tre emra me famë ndërkombëtare. Ata janë këngëtarja dhe soprano Inva Mula, pianisti dhe kompozitori Gen Stukiqi, si dhe violinisti Olen Cezari. Si asnjëherë më parë ngjitet në skenën kanadeze një treshe shqiptare plot klas, virtuozitet dhe energji që ua jep shpirti shqiptar dhe një repertori pasur ku kombinohet më e mira e repertorit botror me atë shqiptar. Koncerti titullohet Udhtim në përbot ose Voyage autour du monde dhe vjen për ju ditën e diel më 22 shtator në Isabel Bader Theater. Çmimet e biletave shkojnë nga 75 dhe 95 dolar dhe janë në shitje përmes emailit, ndërsa shpërndarjen e bën European Patisserie. Kapaciteti i sallës është rreth 480 vendesh, ndaj është e nevojshme t'i siguroni biletat sa më parë. Ky koncert përkon edhe me 17 vjetorin e themelimit të pasqyrës shqiptare dhe një pjesë e ardhurave do të shkojnë pikërisht për të fuqizuar emisionin e vetëm televiziv shqiptar në Kanada. Ju mirëpresim dhe ju falenderojmë për përkrahjen tuaj të vazhdueshme.